Laçin u kumbet kohë dhe shumë shpejt gjen trajnerin që do t'a drejtoj në sezonin e ri futbolistik. Dejan Vukićević do t'jeta i që do t'pasoj shpëtim Durrën, që u shkarkua pas eliminimit të skuadrës Kurbinase në Conference League nga Petro Kubi. Për Laçin emri Dejan Vukićević nuk është i panjohur. Tekniku Malazeze ka drejtuar skuadrën Bardezi sezonin e kaluar për t'u larguar vetëm pas disa javësh kampionat, për shkak të rezultateve të dobta. Por tani drejtuesit e Laçit besojnë se këtë radhë gjëra do të kenë një tjetër rjedh. Vendosëm të kthenim Dejan Vukićević, ka deklaruar zëvendës presidenti Laçit Kleo Laska. Në praktikën tonë në klub kemi bërë shpesh rikthime dhe disa herë na kanë shkuar mirë, ndaj duke parë dhe ndërthurjen e futbollistëve, të cilët janë shqiptar dhe ballkanas, i propozuam rikthimin trajnerit me të cilin punuam disa javë vjet. Në sezonin 2021-2022 Laçi u shpall nën kampion i vendit, një rezultat që nuk e kishte arritur kur më parë në historinë e tij, ndërkohë që arriti të kalojë një tur në Conference League për t'u eliminuar më pas nga Moldavët e Petro Kub.